Do ta fitoni lirinë e Berishës me këto protesta që po bëna? Do arrini qëllimin? Po, ne pra të duam, ai është qëllimi. Që të zhdukim këtë palo qeveri. Të hiqet kjo. Se po bën keq popullit, për popullin. Sali Berisha është me mrekulli vetëm, por edhe... Juve këtu keni ardhur për hallin e popullit, apo për hallin e Saliut? Qar Saliu, më? Ku ka hall Saliu, më, për hallin? Ku ka hall qar halli ka Saliu? Saliu është me mendihat minat. Atje, sipër. E hallin e të gjithë neve, mor, neve, të keqin gjyshi, ne. A mendoni se Berisha do t'i sjell, ka mundësi që t'i sjell shpresë këtij vendi të rinj? Ore do dalin tjetër një Berish tjetër, një djalëri apo do dal edhe ky do bëj punë vet. Po ky është 80 vjeç tash. Duhet marrin të gjithë shqiptar demokratë sigurisht ata nuk e duan ta shohin me zy. Po demokratët duhet marrin shemb nga ky njeri me këtë moshë që ka dhe me këtë vitalitet që ka.